O shpirtin e këndrë, tha i të një. S'ti jep kë kuqa, i thët me s'ti jep. Mëse thërë dhe mëse thërë. Jep ja të I ra është pishmanit. Shimin gjëq. Jo, Ja be. fjala është fjalë. Ja be, unë ty për ta jap kapanin, ti këti s'pi jap një pak Jo, shërdogë. jo bile që e mani fjalën, që rrehni gjyks vlla për këtë punë. Mirë e Po ki. mi ndryshojmë fjalë të në ban. Mirë e ki. Do të më pohor për pak, pishman se për punën 9000 euro. Mamër, mamër se s'ka kuptim, ku janë traditat e juja? Mirë e ki. Qa ashtu pra? Edhe unë po kam qef prezenciuve, mi thonë edhe një herë. Do me thonë, nuk jetë të e pas halo parasysh pa ba halal me çka jam të thonë me çka ki punë. Do me thonë, Ramushi boll trim është, kër e ka pa Raifin, ka bo qështu. Do me thonë, në tut pak, Po, e kisha Raifi pas o, qef Raifin bira. veç 2-3 sekunda, A në rregull. e qëto, kisha pas qef publikisht, a din me thonë që. Ama rregoti, Pa qeta. rregoti se tash lën. Ja, ja, montazhi Jo, është i mirë ky. Jo, më gruja. A diçka, masi u mërët vesh, faleminderit që ishit në emision, shihemi edhe po besoj që keni me dalë të kënaqur që të dy. Pa Po, qetra. po. Okej? Mo qela vesht. Faleminderit se na ke thirr. Faleminderit. Tash më kom na i ba apet. Tjetër. Çka kesh të thonë ma herët, se ma hupi, kështu se kë po ta hup ka dhe llaufin. Dhe kushërina e banën, u pregatitën me bon këtë adi, kur piqelët dyrt në përdorsma. O i lumi unë e shaka rritër nauna. A, si koreografi, si organizim që është, po, pedi. Po, janë mytë të pritë gjekë shkreta që ja ke vironi renin me hi. Veç beshin herë një, herë një, me kësi cejve të terit e kena qu. Ka një, ka një. Okej. Unë e kisha me Majmuni orar, qila si la. E kisha me orar, me krye dhe me shku të zhupt. A bidin? Po, se kjo ishte u gut me shku të zhupti, edhe atë tani kushërinat ka kësha me banën ato, po s'esh mo, u krydarës mo. Halla gjef spital. Baba halal, po e veç një vend ku nuk e kisha toleru, edhe po kam qef fillimisht me të kallëzu, se të kërset padia tjetër, më ma qitë Raifin ma gatë se 3 sekunda, padin e kitë gashme, se po të kallëzoj për fillimit me kontrat ta bëj. Mos prit që të rrën fjalë ti. Mos prit që të rrën fjalë. Jo, Raifin mos të jo, qetë, si tërbëll, që ashtu që është kallëzova. Në Baba halal. rregull. A në rregull. Unë e du zgjidhje Eroni jam. Kry mërë ta bona zgjidhje mërë 9000 euro, po ta bëj ma lirë, ma lirë, ku po dën ti, ti fol mërë me kënd dush. Këshyra po mund është me marrë me gjithë, kallëzoj mërë. Ja, unë i kisha thonë labin me marrë, po ma ba halal, po ju e dini ma mirë. Ja, se tash jena hina me. Jo, Është rajti del i ka fol. Që ma qetë edhe halla gjef, që di me lidh me hirë, ani, edhe me në një ban. Po, mërë, po, pa A do të nëjse ka para jo? Po, normal, si herën e kalume. Sa? 7500. Në altë këpari. Ti tani për 2000 euro s'vje. Jo, mërë qysh zvi Ja, për s'vje, 2000 euro, valla. shaj ka fol. S'vje Ku kohë. ti lohen e 2000 euro? Jetë të këshyrë më mashlu. A e bojmë kështu? Besë. A po më leni kaparen të unë, do të thonë një 5000 euro, edhe unë jam si garantuesi kësaj krejt. S'pja lyp ma ba halal qatë gumën rezervë, në kompenzim. A kënë edhe teja? Ja nuk nëjëne. E shka pe lyp kaparin? Po, veç, si dëshmitar. A veç hajt ti rase unë. Po, si Jo, Beroni jam, jo, unë me këta unë kam punë. Shko po Jo, mërë, përzi, është. 7500 euro Hajde për ti bojmë pas emisionit. Qa ashtu S'di apo me vlla. veti, po. Hajde se shkojmë i nxjerr sa ora se keni pare ju. Mirë, tash po besoj veç u mirët vesh, apo? Po, tjetër. Jeni dakord? Po. Mirë, nashta i shkon e natyrës, një bakshish edhe për neve për emision, po ne masi, ose prej teje. Prej me? Po dhe? Ku mi marrë? Kimi marrë një kapare tash shtëpisë të Ku nisë. mi marrë? është në tardhmen. Që edhe tash kimi marrë 7000 euro, 700 euro milion për emision, se Një emër, një emër shka fol. A një caktëna edhe javën tjetër, në vim edhe tani foli. Po ti se i boj famë shumë tash, po të shujnë njerëz, po besoj që ki oferta dhe tjera. Unë nuk të kum thonë, apo më thirrë e në emision. Ti e ke neru vetën që më ke thirrë mu. O, shpirtin e këndrë, tha i të një. S'ti jep kë kuqa, i thët me s'ti jep. Mëse thërë dhe mëse thërë. Jep ja të I ra është pishmanit. Shimin gjëq. Jo, Ja be. fjala është fjalë. Ja be, unë ty për ta jap kaparin, Jo. ti këti s'pi jap një pak Jo, shërdogë. jo bile që e mani fjalën, që rrehni gjyks vlla për këtë punë. Mirë e Po ki. mi ndryshojmë fjalë të në ban. Mirë e ki. Do të më pohor për pak, pishman se për punën 9000 jam. euro. Mamër, mamër se s'ka kuptim, ku janë traditat e juja? Mirë e ki. Qa ashtu pra? Edhe unë po kam qef prezenciuve, mi thonë edhe një herë. Do me thonë, nuk jetë të e pas halo parasysh pa ba halal me çka jam të thonë me çka ki punë. Do me thonë, Ramushi boll trim është, kër e ka pa Raifin, ka bo qështu. Do me thonë, në tut pak, Po, e kisha Raifi pas o, qef Raifin bira. veç 2-3 sekunda, A në rregull. E, qëto, kësha pas qef publikisht, a din me konë që. Ama rri gati, rri gati se ta shlën. Ja, ja, montazhi është i mirë ky. Jo, më gruje. A diçka, masi u morët vesh, faleminderit që ishit në emision, shihemi edhe po besoj që keni me, me dalë të knaqun, që të dy. Pa qetër. Po, Okay? Mo qele vesht. Faleminderit se na ke thirr. Faleminderit. Shikues të dashur, faleminderit që ishim bashkë në këto minuta. Faleminderit gjithë partnerët e Logjik Ekonomisë. Po e nisim me ujin Mokne. Faleminderit shtëpisë sonë Telkosit, faleminderit Patosit, faleminderit Frosty, Ice Tea, faleminderit Prishtina Mall, Klimasane, Premium, Kar Endriti, faleminderit Agusholli, Aztek, Gifi, Tadem, faleminderit Bao Invest, faleminderit Renta Kardini, si dhe faleminderit Brand. Shihemi javën e ardhshme. Ciao.